rikthehemi në program pushim, kemi folur për jam e shësuar që më thiste. Në pushim kemi folur për kampionatin evropian, por disa akoma rekiplarës e tifozit italianis, ndërkohë ne tifozit gjermanis u bën pak me zemër mbrëm. Po ndërkohë me zemër duhet të jemi për çfarë na pret në shtator. Pse pasi të dyja palët ne kemi tifoz me Shqipërinë, ë, po kur s'kemi mundësi, pastaj bëjmë ato. Ç'a bëjmë tash? Nga halli. Nga halli bëjmë edhe me Italinë. Ndërkohë na pret një klimë fort dashur politika apo jo lami në shtator pasi Partia Demokratike spaku nuk duket t'japi shenja që mund të pranoj një lloj dialogu me qeverinë. Po Partia Demokratike sigurisht do shihet çfarë qëndrimi do ketë mbi zgjedhjet, por do të presë edhe raportin përfundimtar të OSBE-s dirit. Ndërkohë po aludohet nëse do të futet në parlament apo jo, çështja tjetër e nxehtë brenda Partisë Demokratike është çfarë do të bëhet me zotin Berisha në kuptimin e dorëzimit të mandatit apo jo. Dhe të dyja këto elementë bëjnë të mendosh që do jetë një situatë e cila do të na vendos një pozitë interesante në kuptimin e lojës që do të bëhet në parlament. Për atë çfarë pritet ndodh në shtator e tutje. Skënder interesante apo temi dramatike, pasi temi edhe zoti Basha nuk është në pozitë shumë komode me situatën që është krijuar pas asaj që ka ngjallur zoti Berisha. Por në çdo rast në planin më të gjerë duket se kjo e vështirëson dialogun mes palëve dhe nuk shikoj që të ketë një klim më të mirë se ajo 2017 apo 2018. E vërtet është, 2017 madje pati një premisë për një klim më të mirë, pati një negociat mes të krizës çadrës dhe më vonë pati edhe një ndarje postësh në qeveri që u jo flas edhe më pas. Natko u pasi një premisë sado e ndrojtur e një diçkaje më serioze mbas zgjedhjeve. Duket që opozita vazhdon të vuaj disa fenomene një herësh negative brenda saj. Për mendimin tim, fenomeni kryesor negativ është ai një rotacioni të pakryer, siç unë e konsideroj të paktën atë që ka ndodhur në vitin 2013, dhe të paplot, i cili ka lënë shumë helme, toksina në trupin e Partisë Demokratike, në mënyrën se si ajo organizoi transferimin e pushtetit nga gjenerata e vjetër tek ajo më e reja dhe që dha dhe në mënyrë të pashmangshme dhe pasoja elektorale që erdhën duke u thelluar. Këtu futet pastaj dhe një krizë figurash politike që kanë të bëjnë më së shumti me diferencën e thellë dhe një kontrast epokal mes atij që ishte dhe këtij që është, po themi mes Berishës dhe Bashës, duke vënë në sfond si një element jo të parancishëm dhe Ilir Metën i cili me obstruksionizmin e tij ka ushqyer gjithmonë një linjë anti-Basha në distancë, duke bërë një aleancë jo dhaq të heshtur dhe në momente të caktuara dhe shumë të dukshme me Berishën. Pra, opozita vuan nga gjitha këto smundje të vjetra dhe të reja, mbi të cilat vendoset në mënyrë të pashmangshme si një pllakë rënd betoni, humbja e 25 prillit që është shumë planshe, me shumë dimensione dhe me shumë pasoja afatshkurtra dhe afatgjata. Le të kujtojmë që praktikisht aleati kryesor i PD-s është reduktuar në pikpamje numerike në një mënyrë tillë që realisht është vështirë ta quash relevant edhe në parlamentin e nesër. S'ka bazë, teknikisht bazë rregullore parlamentit se ja nuk ka masë parlamentare. Po, kjo është problem. Një problem jo i vogël. Dhe pastaj siç e tha dhe Lami me drejtë, në mes të situate, siç thon italianët, piove sul bagnato, bie shi mbi një tok tashmë të lagur. Edhe fati i Berishës, i cili është, mendoj unë, është një minë lundruese shumë e rrezikshme për imazhin dhe fatet e opozitës në parlamentin e ri, sepse nëse Berisha ashtu siç duket do ta pranojë mandatin e deputetit dhe do të jetë pjesë e grupit parlamentar, ai do të jetë jo vetëm një shtys edhe më e fortë për një qëndrim konservator të ashpër dhe kundër çdo lloj ure bashkëpunimi dhe komunikimi, por do të jetë me kompleksitetin e asaj që ai po kalon raport me Shtetet Bashkuara, do të jetë një problem i madh
politik I brendshëm dhe jashtëm I Bashës që unë mendoj se ai do ta ketë jashtëzakonisht vështirë për ta menaxhuar, që në mes të jetë me amerikanët dhe në mbasditë të jetë kundër tyre. Pra, është një situatë ku të kesh pushtetin, siç është Rama, dhe ai realisht ka një situatë komplekse në menaxhimin e pushtetit tepërt, është gjithsesi më e lehtë se sa të mos e kesh atë, që është rasti I Bashës. Pra, ky është parlamenti I ri, mendoj unë, secili futet me koshin e tij problemeve dhe të halleve, po besoj koshi opozitës është shumë I thellë dhe shumë I madh. Po, është koshi nuk